Në 65 vjeçare jam konë kur ja kom nisë me jenë Kuran, në 2020 jam konë n'umre, sa ditë që jam nisë me shku n'umre për anej e kom vnu shamin, dhe ma nuk e kom hek. Një farë knaqësie shumë të ronë, po shumë jam konë e mërzit, që s'ja kom nisë për para, po më nej. Krejt grave, krejt kush ka mundësi që ka vakt, i thom, nisni edhe mësoni. S'kena tjetër sen që me unë të ofër ma shumë se me lexu Kuran. Po konë gëzim edhe mërzi se kom pas shumë knaqësi që a muj me mërri unë me hi n'Kuran. Unë shumë jam e knaqne, që ja kom nisë me ardhë këtu në xhami, e falenderoj mësuesen, e falenderoj ato që më ka shti me ardhë këtu në xhami, e kom mësu, jam hi në Kuran me njëherë, po më nej, jo me njëherë, po nej se mas 3 muajve jam hi në Kuran, që kom mujtë me mësu, po më nej. 3 muaj kom mësu shkronjat. Po i normal për mua kom vështirë se se kom ditë kur që më unë janë shkronjat e Kuranit, se për para kom thonë s'kur s'mësojnë se nuk i di. Edhe, po më nej, falë Zotit me ka, më nej kom ditë qaq me mësue, i kom mësue, kom lexu hatme, kom, 4 vjetë e gjysë ja kom nisë me mësu shkronjat. Në 20 faqe, 30 faqe, që shkam kohë, po më nej që shpo mëj se kohë, kam me lexue, me konë që mëj me i lexue 100 faqe, kam kohë me i lexue. Ama s'un po qëndroj ashtu, shumë veç lexoj. S'po këtë 20 faqe i lexoj në ditët. Nuk i kom shkru sa hatme i kom bo, veç ma shumë se gati, ma merr menja 30 hatme i kom lexu. Ishte 4 vjetë e gjysë që kom mësue, më merr menja qa që i kom lexu tash. Është e kunate kam ato, ajo kam mësu shkronjat ku kam mujt, po më nej, unë dhajf i kam mësu ma shumë, po ka thonë është një mësuese që po mëson në xhami, jena ardhë këtu, jena ardhë e këna gjetë derën mshel, kom vetë djalin mas tanej, kom thonë që kush po mëson qëtu në xhami edhe kur me shkue. A unë shkon në vakti që nisë, gjonë xhamin qelë, dhe kur jena ardhë e këna gjetë mësuesen veç me një nxonëse, na ka marrë, që më se me pas evlat vetin, na ka mësuar për marak, s'di qysh me thonë ndryshe ma mirë qysh na ka mësuar, në atë që i kena mujt me i kuptu edhe na. Po, me të na gratë jena shoqet, që më thonë, shoqet xhamisë, shoqet për të përditshme. Shkojna te njëna tjetra, shkojna, po më nejnë, pina kafe, për Bajram bojnë, se cila diçka me nëcinat ka pak e qesëm, po më nej, e bjena në xhami, se cila mundësit e veta ka, më thonë, e bojna një farë të ubimi, një farë knaqësie, ka gjatë mirë atë. Jo, tek një herë jam konë në xhami, një qike teze se ka pojnë një pos një hatme, dhe ajo ka, shtë është me Kuran. Tek një herë jam konë, po më nej. Nuk jam konë kur në për këtë tubime atë xhamisë nuk jam konë. Veç mas jam nisë marrë këtu, që atëherë, po, që atëherë ka po në fillime. Në 2020 jam konë n'umre, sa ditë që jam nisë me shku n'umre për anej e kom vnu shamin. Dhe ma nuk e kom hek. Shumë më konë në knaqësi e mirë, nuk e kom nu as ku po shkoj. Qashtu e kom pas knaqësin për hatme, që kur më ka thonë me hinë hatme, më ka shtjeh krejt trupin një herë tani, kom një farë knaqësie shumë të ronë, po shumë më konë e mërzit, që s'ja kom nisë për para, po më nej. Krejt grave, krejt kush ka mundësi që ka vakt, i thom, nisni edhe mësoni. S'kena tjetër sen që me unë të ofër ma shumë se me lexu Kuran. Po konë gëzim edhe mërzi se kom pas shumë knaqësi që a muj me mërri unë me hinë Kuran. Po se ku menu ato hënë kur që lexoj një herë me thonë, lexoj Kuran. Për para kom thonë, nuk e nisi kur se nuk di. Kom thonë që asoj konate nuk di dhe nuk vin xhami, as nuk vi kërkon, as nuk ja nisi hiç se nuk di. Hajde bre se din. I me mësu e ki me i ditë ma mirë se une. Dhe falë Zotit ja kom nis, e kom i marrë për më në xhami, falenderojmë Xhenetën shumë, që ne u marrë me neve, po marrë që me unë me knaqësi, me të mira, kom kuptua shumë mirë prej sajna. Unë jam e knaqë me të, tash ajo mirë shumë u konë, knaqësi u konë shumë, edhe knaqësi, po edhe mërzi, dhe një farë ndjenjë pak e dhimbshme u konë, po me knaqësi na shku, po më nëjë si më shko me dy djelët mirë u konë shumë, ka pas kallabllak, ka pas. Në unë, ma mirë zi që është me përshkrue. Nuk e më befasu se e kum ditë që qatë ditë që të shkaj, kum më mlua. Se e kanë prit, po më nej qatë ditë që nisë në më lëna. Jo, korë. Në ashtu a keq që po thonë, thonë nuk e kum menua që po më nej që më lëna një herë. A jo se s'kum dash, po më nej. Po s'ja kum ditë rëndësinë, me thonë, më mlue me asë, a më jam konë edhe për por jam konë, me manti dhe me shami jam konë, po më mbulesh që shem tash nuk jam konë. Po që që dy të mëdhajt janë ardhë me mua, dy të vënglet nëse të vajzën e kam të martume, ajo u mënu me të vetën me më nimu pak, me shkua, ama djali më ka qu, vetë djelët më kanë qu n'umre, bashkë janë ardhë me mua, dy herë njavtë. Po i mungon ka një herë, po kem nejtë të bëjmë, a kam me shku dikon, a kam nejtë po, a kam nejtë diçka, ka një herë ju marrë, ka një herë si marrë, po ka një herë ma shumë edhe ju marrë. 70 i kam që tash. Tash jam 70 vjeçare. 65 vjeçare jam konë kur ja kom nisë me hi në Kuran. Krejtve ju tham që do t'ja nisën ata që gjithë kur ne kur jam konë që kaq e vjetër, i kom mësue. Edhe ta kush ka mundësi me mësue, po menoj i kryen edhe, si që i kom kryen edhe ato i kryen. Kush don, kush don me mrri që aty me lexu Kuran, do të me mësu me mrri krejt. Faleminderit shumë. Allahu të shpërbleftë. S'ka përse, amin. Shpërbleftë edhe juve, xhenetin e krejt.